Maria e ati i cili kujdeset për vajzën e ti pasi ajo është kthyer përsëri në shtëpi. Është për qëllim vajza e cila është ka qenë e martuar, pastaj është kthyer në shtëpi ose u zhdopi burrit ose i ka vdekur burri. Tash është tema, domthonë tema tjetër që Imam Buhariu e sjell. Thot Ulej ibn Rabahu, thot se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i ka thënë Suraka ibn Gjushumit, a dëshiron të tregoj e cila është cila sadakaja më e mirë, a ju përgjith sigurisht që po e dërguari Allahu sallallahu alajhi wasallam, a i vazhdoj ta furnizosh vajzën tënde pasi që është rikthyer tek ti, por derisa ti je i vetmi burim i furnizimit të saj. Hadithi tjetër është i ngjashëm me këtë, domthonë vetëm se e ka përsëritur Imam Buhariu me një zinxhir transmetuesish tjetër. Dhe hadithi i tretë për këtë temë është transmetohet nga El-Miqdam ibn Ma'di Kerib, se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë, ushqimin që ti e ha është sadaka për ty. Ushqimin që ajep fëmijës tënd është sadaka për ty, ushqimin që ajep gruas tënde është sadaka për ty, ushqimin që jep shërbëtorit tënd është sadaka për ty. Te pjesa e parë së hadithit i parë, pejgamberi e thonë dietarët e vendos po ashtu në spikom çështjen e vajzës së cila ka qenë e martuar dhe është kthy. Për arsye se për fat keq edhe te arab ka qenë kjo, nëse vajza është martuar dhe është ndapi burri ose i ka vdek burri, me një fjalë mu, faktikisht gati se ka hub vlerën familje. E pejgamberi sallallahu alajhi wasallam bëdon me të regu se prapë se prapë ajo është vajza jote. Prapë se prapë ajo të me pos kujdesin tante. Prapë se prapë ajo e ka pozitën që e ka pos. Pa më varsisht që ka pos jetën, a është nda i burrit, a i ka vdek burri, a nuk i ka shku martesa, me atë qast, me atë moment që nuk i ka shku martesa, është nda ajo do të më kthyë dhe me gjithë venin të familja vetë, pa asë një cenim. Të mëhon nuk ka dalim mes fëmive që jënë martu dhe fëmive që se në martu nëse këthejën prapë dhe kërkojnë për kujdesin e prendrëve. Kjo është më rëndësi, vlasni. Se ashtë të vërtit se të mëhon nëse dikush për i vajzave martuhot, ajo fiton një përvoj tjetër tjetës, të mëhon e ban një falloj, me thonë, një falloj vetë pavarësie, po me gjithat, momentin që ajo ka nevoj për prind, prind do të mësil me ta njejtë si ku që ka qenë para së më martu. Të adidhi i dytë, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kur e ka përmend këtë ushqimin që e hap për ty e sadaka, ushqimin që e hap fëmijës tënde sadaka, Imam Buhariu si ku se donë me tregu, se në mesin e fëmijëve që ti do është më përkujdes për ta, janë edhe vajzat. Dhe në mesin e këtyre vajzave janë edhe vajzat e tua që ose vajza jote që është nda dhe është kthyer te ti. Për arsye se hala është vajza jote. Pse ka qenë e martuar, nuk ju ka hek kjo, nuk ju ka hek kjo pozitë, me qenë vajza jote. Andaj përveç se ti kujdesesh për to, në njëtën kohë ke edhe sadakë dhe ç'problem për Allahut azza wa jalla. Shiçon në vllazni. Ka ardhur ushqimi për veti është sadak, ushqimi për fëmijët është sadak. Ushqimi për gruan tënde është sadak. Ushqimi për shërbëtorin është sadak. Ushqimi ndaj vetës, edhe ndaj fëmijëve, edhe ndaj grujës, edhe ndaj shërbëtorit, krejt ashtu lloj të ushqimeve janë obligative. Domthonë, kujdesi për krejt këto kategori tash obligativ. E çu shkon mësimi kon sadak, kur sa është obligativ? Çu shbohet sadak kur sa është obligativ? A di dikush? Faktikisht, zakonisht sadaka është çështë vullnetare. Por me të shkutu se vapë. Këtë rast e ki obligim ti gjënahin nëse se kërin këtë punë. Qysh bëhet kjo punë sadak? Qysh merë njëri shpërblem në gjërat që i ka të obligume prej Allahit? Ato janë të obligume, ti dush mi bo se dush mi bo pa tjetër. E që me arri shpërblimin? A dhe dikosh? Po qysh ti pranon? Ku është i leti? Çka duhet me bëti për me të pranue farzi, me të pranue dhe sadok? Çka duhet me bëti? Ha? Njete, bravo. Adhurime çka janë farze, njeri merë se va për to nëse i banë me njetë. Nëse del me punua dhe thu përpunoj që me ushqy vetën me halal, mës me marë parën e huj, mës me hi dikona në hak, përpunoj që me ushqy fëmijët e mi me halal, po punoj që mi avdhon fëmijëve të mi, ajo që ka i dohet njët, që kjo ta të shkru ty se vap, edhe pse ti e ki nësen se ki obligim. Ti nësen dush mi furnizua ta.
Po nëse bëhet me njët, bëhet edhe sevap. E në mesin e këti sevapi, Imam Bukhariu ka dhëshme na përkujtue, se mesin e këti sevapi është edhe përkujdesi, furnizimi dhe ushqimi ndaj vajzave.